Sekretari Amerikan i shtetit Mike Pompeo ka përshëndetur vendimin për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ne mirëpresim vendimin për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbeten partneri juaj në çdo hap të rrugës, shkruan Pompeo në postimin e tij në Twitter. Ndërsa në deklaratën përshtyp të Departamentit Amerikan të Shtetit, teksohet se SBA do të mbeten një partneri palëkundur, pasi të dy qeverit ndërmarrin në reformat e nevojshme për të forcuar sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Të dy vendet duhet të qëndrojnë të përkushtuar në agendat e tyre përkatëse të reformave dhe SBA do të vazhdojnë mbështetjen e saj të palëkundur për përpjekjet e tyre në këtë drejtim, thuhet në njoftimin e dash.